të ta fitojmë datën nëse ju vinim pushtet? Apo krejt, kur do dolim krejt jashtë, mbos okay. Librit juaj? Okej, okay. Na kemi një strategji shumë efikase dhe shumë shpejt që qytetarët e Kosovës mujnë me udhëtu pa viza. Ne përmes sistemit me cilën të udhëtojnë kafshët, për shembull librezat, ato nuk e kanë problem me dal jashtë Kosovës dhe ne përmes këtij sistemi do të operojmë dhe do të shkojnë qytetarët e Kosovës pa viza, edhe ato shumë shpejt. Mirë bre, po njerëz, qytetarët e Kosovës janë kafsh. Ka, qenja njërzore është qenja politike, ka thonë dhe Platoni, kështu që nuk ka në i fardalimi. Ju po thuni që pasaportat koshve, keni mi dhonë... Jo, pasaporta formën e librezave. Kjo është formë efikase, që qytetarët e Kosovës ka nevoj me dalë jashtë vendit. Kofsh, si pas juj, si kofsh me dalë jashtë. Kjo është forma ma e letë dhe ma e letëve mundshme për me dalë jashtë vendit. Mirë. Nuk ka formë tjetër. Ju kisha lutë mos me i fyb qytetarët e Kosovës, faleminderës, lëvizja vendosur.